Këtë zhvillim në Partinë Demokratike është duke ndjekur kolegu Ardit Hoxha, me cilin do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes Ardit. Cila është agjenda e Këshillit Kombëtar i cili nis pas 60 minutash? Kemi mbledhur Këshillin Kombëtar e lajmëruar që prej ditës martë të javës që po lëm pas do të drejtohet do të jetë mbledhja e parë në fakt e drejtuar nga kryetari i Këshillit Kombëtar zoti Edi Paloka, i cili pasi të bëjë prezantimin e të gjithë planit të punës të këtij Këshilli Kombëtar do të lërë hapësirën për të gjithë fjalimet e atyre antarëve të Këshillit Kombëtar që do të duan të mbajnë një fjalë. Dhe mbas këtij kësaj procedure do të bëhet edhe zyrtarisht përballë antarëve të Këshillit Kombëtar prezantimi të gjithë kandidatëve për të hyrë në kryesinë e re të Partisë Demokratike dhe pas këtë zhvillim të kësaj procedure i lihet vend procedurës tjetër, pra votimit të gjithë antarëve të Këshillit Kombëtar për të zgjedhur 20 antarë të rinj të kryesisë së Partisë Demokratike. Për të ndalur pak në strukturën apo në përbërjen e kësaj kryesie të re të Partisë Demokratike, Xhola, ajo do të jetë me 20 antarë të zgjedhur dhe plus tyre do të jenë 7 antarë të tjerë ex officio. Këta 7 antarë janë kryetari i Partisë Demokratike, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe gjithashtu dhe janë drejtuesit e organizatave partnere të Partisë Demokratike, duke të cilëve ju bashkohen gjithashtu edhe nën kryetarët e Partisë Demokratike. Ka një tkurrje të numrit të antarëve të kryesisë së Partisë Demokratike, e cila më herët ose kryesia e votuar vitin e shkuar ka qenë përbër nga 39 antarë, nga të cilët përveç këtyre që unë përmenda përfshiheshin ex officio edhe drejtuesit e sekretariateve të tjera. Ndërkohë me ndryshimet e bëra, këta sekretarë, duke filluar me sekretarin për çështje zgjedhore, sekretarin për marrëdhëniet me jashtë apo të gjithë sekretariatet e Partisë Demokratike, nuk futen ex officio, ama kanë mundësinë që të përfshihen në kryesi duke u votuar. Nëse do të arrin të marrin vot besimin nga antarët e Këshillit Kombëtar, do të mund të kenë një vend në këtë kryesi të re. Sa kandidat kanë mundësi që të zgjedhin antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe rezultati përfundimtar do të paraqitet brenda dhe do të publikohet brenda ditës sotme i antarëve? Po, atëherë nga 27 antarë që do të ketë kryesia, 20 zgjidhen nga antarët e Këshillit Kombëtar sot. Dhe duke qenë se procesi ashtu siç ka paralajmëruar zyra shtypit e Partisë Demokratike do të jetë tërësisht elektronik, premtojnë që të zgjas, le të themi, rreth orëve parë të pasdites sotme dhe rreth orës 18 maksimumi rreth orës 20, nëse çdo gjë do të vijojë normalisht dhe pa problematika, pritet që të kemi dhe emrat e antarëve të kryesisë së Partisë Demokratike.